Në Durrës operatorët turistik kanë nisur përgatitjet për çeljen e sezonit të ri. Durrë Xhepa, kreu I shoqatës së hotelerisë turizmit Durrës, shpjegon se I gjithë kjo periudhë do të shoqërohet me oferta të shumëllojshme për të dhënë një shtysë sektorit të turizmit, I cili aktualisht gjendet në vështirësi. Të gjithë operatorët turistik që po përgatiten për këtë sezon turistik, patjetër që do ketë oferta shumë të mira turistike, për arsyen e vetme që edhe punë nuk ka pas, edhe të gjithë turistët, të cilët kanë kaluar një situatë jo fort të mirë, për të krijuar kushte sa më të favorshme për të kaluar këtë lloj pandemie e cila përveç se ka pas pasoja të rënda, por ka krijuar dhe probleme tek mënyra e jetës dhe këtë gjithë zinxhiri I jetës. Duke I referuar sezonit turistik të një viti më parë, përfaqësuesi I operatorëve turistik dursak e cilëson atë shumë të dobët, duke shprehur se muajt e izolimit ishin një goditje e fortë për sektorin e turizmit dhe duke shpresuar se ky sezon veror do të krijojë mundësi rikuperimi për këtë sektor. Sezoni turistik I vitit 2020 ka qenë shumë I dobët, sepse pandemia ishte në kulmin e saj jo të zhvillimit, por në kulmin e saj të frikës dhe të pasigurisë. Dhe mbyllja që u bën strukturave turistike ka qenë një goditje shumë e madhe për sektorin e turizmit. Gjithsesi, vjet vera, po themi, është punuar me klientë spontan, ka pas dhe klientë huaj, po themi, ka qenë një minimale e asaj që priteshe. Sezoni turistik këtë vit mendohet që do jetë më I mirë.